Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Këto janë vitaminat që gjdo grua duhet të marrë në gjdo mosh, parandaloni këto së mundje. Për të qërmë sa më të shëndetshëm dhe sa më energjik, të gjithë kemi nevoj të marrim vitaminat e dura nga ushqimet e dura. Kryesisht të gratë janë ato që duhet të bëjnë kujdes me ushqyërjen. Ndaj e që të marrin pa tjetër këto vitamina për të shmangur disa probleme me shëndetin. Vitamina C Vitamina C je përfitime të ndryshme shëndetsore për imunitetin. Përshpejton proceset shëruese ullë rezikun e kancerit dëmtimin e indeve dhe ndihmon në ri për të rritën e tyre, si edhe parëndalon problemet kardiovaskulare. Ushqimet që e përmbajnë janë domatet, portokalet, brokoli, kivi, grip fruti, specat dhe lule shtrydhet. Vitamina B7 Vitamina B7 ose biotina është e nevojshme për të rritur qelizat dhe sintezën e acideve indyrore, ndihmon në shëndetin e mirë të gjëndrave të flokut, lëkurës dhe thojnve. Regullon kolesterolin dhe është esenciale për rritjen e koskave. Ata të cilët kanë munges, të theksuarat të vitaminës bështat, vuajnë nga depresioni, anemia, të skuqërat, thojnë të brisht, funksionim jo normali zemrës dhe letargji. Burimi më i mirë janë karotat, thjerëzat, djathi, arat, e verda e vezës, peshku, specat, patate të ëmbla, të shëra, bajamet, bananet, kunguli, frutat e verdë, orizi kaf, perimet me gjete jeshile, qumshti dhe kosti. Vitamina E Kjo vitamin ka aftësin, antimosh, qka e cila parandalon, dëmtimin e qelizave dhe ndryshimet në trup që lidhen me moshën. Gjithashtu parandalon disa loje kanceri, humbje në kujtesës, së e zemrës dhe kataraktet, gjendet e gjalpi i kikirikut, vaj i mistrit, spinaci, arat, bajamet dhe farët e lule djelit. Vitamina A Kjo vitamin vepron si një antioksidant dhe ndihmon në forcimin e lëkurës, dhëmbëve, indeve të buta dhe gjithashtu membranave mykotike. Janë të pasura me ushqime si qumshti, papaja, kale, pjepri, dhe drithat e fortifikuara. Vitamina B6 Vitamina B6 është vitale për sistemin imunitar. E stimulon trupin të prodhoj hormone dhe kimikatet e trupit, duke parandaluar humbin e kujtesës, së e zemrës dhe depresionin. Gjithashtu trajton dhe problemet me të përzira dhe të vjellat e shtatë zanisë, Gjithashtu, ushqimet e pasura me të janë farat, peshku, bananet, mishi, drithrat e fortifikuara, avokadot, fasulet, drithrat dhe frutat e that, vitamina K, forcon kockat dhe ullë rezikun e së mundjeve kardiovaskulare, mund të meret në përmjet vaj të peshkut, ushqime me drithra vajë sojës dhe perimet me fletë jeshile. Vitamina B9 Vitamina B9 ose acidi folik është shumë i rëndësishëm në rastet e tensionit të lartë të gjakut dhe të sëmundjeve të zemrës dhe depresionit, kancerit dhe humbjeve të kujtesës, mund të konsumoni në përmjet pjeprit, vezëve lule shtrydheve, perimeve me fletje shile të erët dhe lëngu të portokallit, shpargujve, dritrave dhe bishtajoreve. Vitamina B2 Vitamina B2 njët si riboflavin dhe është esenciale për metabolizmin, shëndetin e mirë dhe rritje normale, mungesa shkakton, Sistem të ullët imunitar, Dikon metabolizmin dhe funksionet neurale Të pasura me vitamin B2 janë qumshti kërpudhat, bajamet, vezët, arrat, drithrat, të brënçmet, kosi, djathi, perimet me gjethe dhe soja Vitamina B12 Kjo vitamin është vitale për ndarin e qelizave, rrit procesin e metabolizmit dhe sintezan e proteinave dhe ndihmon kundër anemisë, humbje së kujtesës dhe së mundjeve të zemrës. Gjendet e gvezët, qumshti, djathi, peshku, kosi dhe qërealet e pasura. Vitamina D Kjo vitamin ndihmon në përthithin e kalciumit jetësor për shëndetin e kockave dhe ullë rezikun e disa lojeve të kancerit, sklerozës dhe artritit. Ekspozimin në dil për rëdhjet dhe në 5-10 minuta e ndihmon trupin të prodhoj sa si të mjaftueshme ditore, gjithsesi gjendet e këproduktet e bulmetit tek veza dhe tek kërpudhat, cilat janë vitaminat më të mira për gratë. Përvërstisht të shqyërjes të shëndechme, shumë gra vuajnë nga mungesa e të paktën një u shqyësi të rëndësishëm, si pas ekspertëve që do grua ka nevoj për 13 vitamina, acide indyrore dhe minerale, Këtu përfshien vitamina A, C, D, E, K dhe B. Ekspertët paralemërojnë se nëse nuk do të ekspozonin suplementet, 75% e grave do të vuanin nga mungesa e një ose më shumë ushqyëzve. Cilat janë vitaminat më të mira për gratë? Mungesa e vitaminave do pëson aftësin e një gruaje, për të imbjetuar lindjes të fëmijës, për shëmbu mungesa e vitaminës K, D, kalqumit, e bën një grua më të predispozuar që të vuaj nga osteoporoza. Mungesa e vitaminave A dhe C do pëson shikimin të këgrat. Pavarësisht moshës këto janë vitaminat më të mira, që gjdo grua duhet të marë me pa tjetër. Vitamina C, A dhe E. Këto vitamina futë në grupin e antioksidantëve. Ato luftojnë radikalet e lira që përshpejtojnë plakjen dhe nëzistin, së mundjet që prekin në zemrën, syt, lëkurën dhe trurin. Vitamina D3 Kjo vitamin meret nga ushqime si vezët, produktet e bulmetit, por gjithashtu Një burim i rëndësishëm është edhe djeli. Vitamina D3 është elbësore për shëndetin e kockave, trurit, humorin dhe ekulibrat hormonal. Vitamina K Kjo vitamin është rëndësishme për parendalimin e së mundjeve të zemrës, por edhe për shëndetin e kockave. Gratë të cilat marin antibiotik për një kohë të gjatë, ka në nivele të ulta të vitaminës K, ka dy loje vitaminash K dhe K1 që meret nga perimet dhe K2 që meret nga produktet e bulmetit. Jodi gratë e moshës 20 zë dhe në 39 vjeq, ka nivele më të ulta të jodit. Në krasim me grup moshat e tjera, jodi është i domozdo shumë për shëndetin e tiroides, dhe atë mund të gjeni kryesisht tek produktet e detit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!